15 kg heroinë janë sekuestruar nga policia në afërsi të Golemit në Kavajë. Policia ka vënë gjithashtu në pranga edhe një person, është drejtuesi i automjetit në të cilën ndodhej lënda narkotike, ai quhet Lutfi Shabani dhe sipas policisë personi ka patur dhe më parë precedentë të mëparshëm penalë. Nga Drejtoria e Luftës kundër Krimit të Organizuar, në bashkëpunim me Drejtorinë e Policisë Qarkut Tiranë, u finalizua me sukses operacioni i koduar Autostrada për arrestimin e shtetasit Lufti Shabani, 37 vjeç, lindur e banues në Durrës, i dënuar më parë për prodhim dhe shitje lëndësh narkotike. Arrestimi në flagrancë i këtij shtetasi është bërë në Golem të Kavajës për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike parashikuar nga neni 283 i Kodit Penal. Në momentin e arrestimit të këtij shtetasi, i është sekuestruar edhe 15 kg lëndë narkotike e dyshuar si heroinë. Nga veprimet paraprake, ka rezultuar se shtetasi Shabani, ose i njohur ndryshe si Ben Çami, ishte duke udhëtuar nga Kavaja për në Durrës me një automjet tip BMW me targa Durrës 3545 E. Lënda narkotike ishte ndarë në 30 pako të mbështjella me letër natribani e fshehur në bagazhin e makinës. Aktualisht vazhdojnë hetimet për të identifikuar bashkëpunëtorët e tjerë të këtij trafiku.